e këtij subjekti politik Rezarta Krasniqi, mirëseri dhe zonja Krasniqi. Faleminderit luftesën ajm. Një diskutim me orë të tëra në Kuvend Kosovës, por nuk ju dëgjoj pushteti. Po besoj që pushteti na ka dëgjuar përmes mediave dhe ka qenë tepër errant para qytetarëve që mos më marr pjesë, domethënë kanë shumicën parlamentare, mirë po sot e kemi pas obligative me marrë një seancë për arsye duke pas se çfarë ka ndodhur me përgjimin, domethënë përgjimin e dytë që dul mes shefës e grupit parlamentar dhe staf kostimeq sërbit. Më thonë, une mendoj që skandali Zhrava nuk mbaron me kaq, sepse këta kanë edhe pasare tjera, sepse që përdele është të hera dytë. Herën e parë, kur ka dalë, nuk ka, për mua, nuk ka qenë shumë e befasushme, të unis që odheqim nga një kryeministër i cili ka thurë Lavdata edhe Oliver Ivanovicit. Së të kujtohet në Facebook, po. Më thonë që ka shku Lavdata për Oliver Ivanovicin, i cili ka qenë një kriminal i dënuar me 9 vite burg, ka marrë pjesë në krimet e luftës 1999 dhe për një vrasje të rëndë në vitin 2000, dhe kryeministri jon del dhe thur Lavdata për ta, ndërsa tash u pa, më ta ndul në pa koordinimi që kanë Albin Kurti dhe Rado Shiqi përmes veglave të tyre Mimoza Kusari dhe Simiqit. Më ta ne për çfar takimi kam, për çfar kam fol, kam fol për jashtë pagës, listës së pagave, veteran të ushtrisë trimtare të Kosovës dhe më zgjedh një antar i gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Kjo tepër tradhti e madhe. Tradhti. Tradhti. Kur ti del të bën pazare për njerëz për veteran të UÇK-s me sërbt dhe për organin më të lartë gjykatën kushtetuese. Me sërb pasë nuk do të ishte asgjë, por me një person që ka qenë lizez, që ka qenë lizez nga SBA-ja, gjithashtu ka qenë personi kryesor, më thanë në sulin e Bajnska, ku është vra një hero që është Afrim Bunjaku, ndërsa pas para disa ditëve ka pas përvjetorën dhe jo i keni pas, si që kanë qenë e gjithë levizjave të vendosje në familjen e ti. Si e ndje ata? Po, vetëm që biseda ka ndodhur para sulimit në Bajnsk. Ka ndodhur, po si ndjesh kur ti e din që ke folë dhe për çka ke folë për ushtrinë trimtare të Kosovës, për gjyqtar, e tash kanë medalje dhe takime tjera që kanë pas, këta kanë kalu ligje, kanë pas edhe mundësi tjera me bua pazare tjera. A keni informata që kanë medalje, veç po beson që do dalin? Po besoj se masi ka dalje para a dytë anë, besoj që do të ketë edhe tjera, sepse kanë pazare të mdhaja. Sepse edhe atë u përmend, ta zëm, me i publiku qëto fotografi ose dëshmi që thadje Kusari Lila që i posede. Unë e Mimoza Kusarit nuk i besoj asgjë hiç. Kështu që ajo çka do të fol për mua është e papesueshme, sepse kur ajo ka, po ajo kanë erdhë nuk ka faj, sepse ajo ka pas urdhër nga shefi i saj, nga Albin Kurti, për mi kry këto urdhra, do të thonë që mi pas vota. Dhe besoni mi po ni punë, do të thotë që askush me bua edhe në partinë tamë nëse kisha qenë. Po besoni gjithçysh që qëndron prapa Kurti. Normale, ajo është normale, ajo është shefi i qeverisë. Asgjë nuk bëhet në qeveri pa ditë kryeministit Kurti. Si për korrupsionin, ai letosh më thon, kënera i thotë kom shok Ridvanin, e kur del që e merr gjykata e prokuria speciale thot nuk e kam shok. Jo. Kryeministri i Republikës Kosovës i din gjitha gjërat që ndodhin. Si për rezerva shtetërore, si për Martin Berishën, si për Nagip Krasniqin, si për Ridvan Muharremin, si për ekstazin nga asambleiste që u nxan në kufi, domethënë ai është ndjeni për gjitha gjanat. E për i cilët u distancu deri sot, për asnjëri. E kemi së fundi edhe rastin e ministrisë të mjedisit. Po. Domethënë te ambalazhuesit e ujit, ku e pam që në aeroport Prishtinës pritet dhe po, a besoni ju pra që normalisht pra u lexuam